Faikonica është poet dhe shkrimtar shumë i njohur. Faikonica mori mësimet e para në Konicë e i vijoi për pak kohë te jezuitët në veri në Shkodër. Më pas u shkollua në shkollat franceze në lindje në Istanbul, në Dijon dhe në Paris, ndoqi studimet për filozofi. Ai fitoi disa konkurse duke u nderuar me çmime për aftësitë e tij intelektuale jo të zakonshme. U diplomua për letërsi në Universitetin e Harvardit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ai mësoi gjithnjë dhe thoshte vetë se ishte një student i përjetshëm. Konica mbahet si një nga njerëzit më të ditur në kulturën shqiptare të këtij shekulli. Rruga e tij shkollore jetës tregon se ai e njohur Shqipërinë nga jugu në veri dhe shkoi gjithnjë prej lindjes në Perëndim. Kjo është rruga e tij e zhvillimit kulturor. Konica ka zhvilluar veprimtari të jashtëzakonshme kulturore adetare me botimin e revistave Albania e Trumpeta e Krujës, me themelimin e Shoqërisë Vatra dhe me redaktimin e gazetës Dielli në Amerikë. Mirë po vlera me madhe e punës e ti është bindja se kombi nuk ndërohet pa vedijen për identitetin e ti. Prandaj, bëri përpjekje të mëdha për krijimin e alfabetit të përbashkët, për krijimin e normës së gjuhës së përbashkët të shkrimit dhe kundërshtimin e kulturave të mbyllura krajnore, si në nivel të krimtarisë, ashtu dhe në nivel të propagandës kombëtare. Konica mori pjesë edhe në jetën politike shqiptare, u zgjodh kryetar në Kongresin e Trieshtës në 1913, u kundërshtoi coptimin e Shqipërisë. Ishte antar i qeverisë së Vidit dhe u emërua ambasadori i Shqipërisë në SBA deri në vdekje. I pasherrin politikës si shumë shkrimtar shqiptar, ai vetë mendonte se s'duhet të hidhërohet njeriu kur humb një lojë politike, por e pësoi dhe vetë. Veprimtaria e tij politike dhe letrare u keq interpretua nga regjimi komunist. Konica është themelues i modelit kulturor kritik të letërsisë shqipe, themelues i kritikës letrare, si dhe nismëtar i prozës moderne shqipe. Gjykimi i tij kritik për veprat e kohës mbetet i pasvendësueshëm dhe sot. Konica krijoi një stil të ri në letrat shqipe. Shumë kritike kanë cilësuar si krijuesin e prozës shqiptare, ndërsa Noli e pranon si mësuesin e tij në stil e në gjuhë. Ai është i veçantë në të gjitha fushat e veprimtarisë, ndërsa vlera të pamohueshme të tij mbeten veprat. Një ambasadë zulluve në Paris, Doktor Gjilpëra, Shqipëria si mu duk, si dhe eset për Shqipërinë. Kishte stil të veçantë dhe ishte mjeshtër i formave të shkurtra letrare, mjeshtri i fjalës shqipe, të cilin shumë autor të huaj e vlerësuan lart, si studenti më i aftë i asaj kohe, dhe mbante kontakte me Molierin. Vdiq në 15 dhjetor të vitit 1942.